Moriro, se pare che abbia bore cocos su che no. Lo dica Jupiter. No, giustamente la sua è un'affermazione. Affermimi ti është i drejt. Io conosco Antonio perché sono cresciuto. Unë e njo Antonio sepse jam rritur. Nell'età di 6 anni con Antonio. Nga mosha 6 vjeç me të. Vedi, il giocatore quando sposa Antonio Conte. Lojtari kur është vendos Antonio Conte. Sa a cosa incontro. E di se çfarë. Con Antonio non ci sono mezze misure. Ma Antonio nuk ka rrugë të mesme. Antonio è così. Antonio i tillë. Quando si firma per Antonio Conte è Antonio Conte che decide il come e il quando devi giocare. Kur firmos Conte, është Conte ai që vendos Antonio, kur dhe si duhet luash. Antonio, se c'è un qualcosa che non è mai in linea con lui, cioè nuk është në linjë me të, me mendimet e ti, non puoi stare con Antonio Conte. Antonio Conte të shet, la forza di Antonio è quella di creare un gruppo forte. Antonio është që të krijojë një grup fort. Antonio è la guida. Antonio është udhëheqësi. I giocatori pendono dalle labbra di Antonio. Lojtarët varen nga buzët e Antonios. E questo è importante per una squadra avere un leader come Antonio. Che ken një lider si Antonio che li guida sia nei momenti difficili che nei momenti facili. Gjithashtu edhe në momentet e qui secondo me la forza di questa squadra non è Lukaku, Lautaro, che sono grandissimi giocatori. Lautaro che è un futbolista jashtëzakonshëm, por Antonio perché Antonio è uno che ti controlla la mattina. Conte është një lojtar që ti kontrollon mëngjes. Të thot atë çfarë duhet hash, çfarë duhet të drekosh, edhe ku duhet të shkosh për të fjetur dhe për të dremitur. Me këtë duhet dremisësh, madje. Sembrerà strano, ma la sua forza. Antonio është i tillë, duhet e çuditshme, por forca vërtet e tij është kjo. Le cessioni che sono state fatte, Ngolan non era in linea con Conte. Edhe largimet që janë bërë Ngolan nuk ishte në të njëjtën linjë me Conte apo me lojtarë të tjerë. Come Conte in Albania per dell'Inter o anche quando c'era nella Juventus o nel Chelsea. Edhe kur ka qenë tek Juve dhe tek Chelsea, por edhe tashmë tek Inter, lojtarët e dinë se Conte dhe nuk shkojnë në ballafaqime. Po, do të thotë Inter ultima squadra, però la squadra che gioca meglio il campo që Inter është squadra e mirë, por në mendimin tim ekipi që luan më mirë në Itali dhe jo vetëm në Itali, por në Europë është Atalanta, sepse Atalanta është një skuadër që mund të bezdis, anche se vince 4-0 attacca, e se perde 4-0 attacca ancora di più. Që sulmon vazhdimisht, madje edhe kur humb 4-0 vazhdon të luajë. Luan një kundër një, ka një intensitet të jashtëzakonshëm loje dhe i ka vendosur në vështirësi disa herë Interin edhe skuadra tjera. Tra virgolette è stato quello di incontrare in questo momento un Inter che sta bene. Ishte që në këtë moment u përball me Inter që është në formë shumë të mirë, por ai që vetë ndeshin ishte Antonio Conte sepse sulmoi Milanin në çdo sektor të fushës. Lascia spazi dietro. Dhe Milani kur sulmon lapsira mbrapa dhe Antonio Conte në kundër sulm është vdekje pure.